Informoni në zonelirë.al për qefin tuaj dhe në zonelirë.al në Instagram. Keni edhe një numër celularit 068 20 02 868 që administron Sofia për qefin e vetë, ku ju më dërgoni pyetje të shkurtra dhe mesazhet tuaja për qefin tuaj, së mos tani. Vjen në studio Zonë e Zotrinj, personazhi, një nga shqiptaro-amerikanët më të famshëm të malavitës, pra të mafjes italiane në Amerikë. Djali një emigranti shqiptar nga Gjirokastra, sot a i mban statusin e të penduarit, ndërsa dikur ishte një nga mafiozët më të famshëm që në i familje rëzoi Gambinot, familjen e famshme mafioze Gambino. Familjen e fundit të Koza Nostras, në vitet 80, 1980, në New York, duke bërë që të arrestohen rreth 200 pjesëtar të familjes Gambino. Si u përfshi në familje Gambino, si arriti të bëjë krahu i djathte i padrinos John Gotti, çfarë ka bërë realisht ky personazh do vitari në studio dhe pse bashkëpunoi me FBI-n. Gangsteri vjen sonte të rrëfej ekskluzivisht në zonë e Lirë, një realitet të cilin e njohim vetëm nga filmat si Kumbari. Ftoi në studio Xhon Aliten dhe regjizorin që po i bën dokumentari numër 2, shqiptarin Andi Deliana, me duatokitje dhe me muzikën e DJ Qershor. Për të gjithë ju që keni parë filmin Godfather apo jo? Kjo është muzika e filmit Godfather. Një film i paparë që të rinjët mishin sa herë që e shikon. Nisën nga kaluar vitet. Xhon Alite mi mbrëma, kënaqësi që të kam në studio. Dhe falenderoj jashmase dhe Andi Deliani që e bëri të mundur këtë intervistë sonte ekskluzive, është kënaqësi për mua Xhon Alite që jemi këtu sonte bashkë. Dhe fiton nga rasti që t'ju e para ty që rast me një ama e skofi për qefin tim dhe t'ju bëj një prezantim për një publik të gjerë, Xhon Alite, që nuk lexon portale, që nuk lexon libra dhe që nuk lexon gazeta. Andi Taksirat, Andi Deliana, ti si regjizor i vjetër që je, duhet thënë që kësaj radhe Taksirati jotë është që të jesh pak në plan 2 do më bësh përkthysin. Me kënaqësi. A? Me kënaqësi. Në fakt, Xhon Alite, a duhet them sonte mirëmbrëma Xhon Alite apo salute Xhon Alite? Should we say welcome Xhon Alite or salute Xhon Alite? It's actually the Italian word for no hello. Yeah, no. Oh, stick to the welcome Xhon Alite. Rime ato mirë se erdhe Xhon Alite. Mirë se erdhe Xhon Alite, dakor. E në fakt Xhon Alite para se unë t'ju jap mundësinë që të flisni dhe të më tregoni pak jetën tuaj dhe për çfarë arsye jeni në Shqipëri, më lejoni të bëj një prezantim. Një prezantim fare të thjeshtë, do mundohem të them disa nga gjërat kryesore të jetës së Xhonit, se Xhoni ka një jetë aq të mbushur si në film, sa që është e pamundur t'i tregosh të gjitha. Xhon në fakt a më jep sot fjalën e nderit se nuk do më bësh asgjë mua, pra do më bësh asgjë të keqe nëse unë pa dashur flas më shumë se ç'duhet. If I say something more than I have to, can you promise you're not going to do anything bad? Tell him I brought a pen instead of a gun these days. Sondet kam sjell këtë, stilolaps në vend të revolverit, kështu rirat. Atë një sekond. Je i sigurt Xhon Alite, do ta marrë stilolapsin me shumë kënaqësi, po je i sigurt Xhon Alite që i ke lënë pas krave jetën e gangsterit? A jemi sigur sonte për këtë? A ke armë me vete? A ke shkop bejsbolli me vete? Apo jo? Or not? Yeah, I have a baseball bat, but that's only to teach my grandson how to play. So e kam një shkop bejsbolli vetëm, po atë kam për të mësuar nipit tim si me lut bejsboll. Armë kështu gjërash nuk ka Andi me vete Xhon Alite? Jo sonte. Është e sigurt? Jo sonte. A pranon ti bëj një check-up? Can you check you up if you have a gun or not? sure, why not? Të lutem. I bëj një check-up ta shoh ka arma apo jo plak se shkon si qesh. Se dua të ashtu i çik. Ja një sekond, Andi. Atë ti vetëm rri se unë të kontrolloj pa merak.
një sekund, zotërin kemi të bëjmë me Xhon Aliten, shokun e ngushtë, shokun e ngushtë të John Gotti-t. Junior duhet thënë apo jo? John Gotti Junior, po. E nuk pas ka asgjë ledjo, armë s'ka gjë fare, pash vetëm një të zezë tu ledjo, pash të zezë tu po që ka mikrofon i gëzimit. Kjo e zezë këtu që nuk duket, kështu që nuk ka asnjë problem. Faleminderit Xhon Alite për check-upin që vlejua të bëj. Very joke about the marketing. Në fakt, Xhon Alite, po ledjo. Ai stereolapsi mos është shumë nga Arrova ti marr stereolapsin, do më të dhurat. Një sekond, Xhon Alite, ky stereolaps, ç'a ishte ledjo se nuk dëgjoj zëri. Mos ka një plumë ai stereolapsi. Mos ka plumë stereolapsi. Is there a Yeah, bullet in they there? got those ones with the bullet, I know. Yeah, it's a kind of, but not really that one. Be careful, you might shoot me. Okay, kujdesi se mos më gjysh me këto. Pra, se nuk do të drejtoj këtej, po. Nuk do të drejtoj. Stereolaps, më ka sjellë Xhon Alite për qefin e vet kur shkuan në Albania dhe shqiponja zonja të tij. With the eagle in it. Ku është shqiponja e zezë që ledjo e ka për qefin e vet. Faleminderit Xhon Alite për këtë dhuratë që më bët. Xhon, para se të tregoj pak jetën tuaj, le t'ju bëj disa pyetje për të relaksuar bisedën. Just relax with about your life. Në këto momente që po flasim, Xhon Alite, a e mban ende statusin e mbrojtjes së dëshmitarit dhe të penduarit, pra a je ende në rrezik për jetën? You know, the status the government gives you, like protection, but you don't have that. So he's asking you, do you have that status? No, I don't have that status. I never had that status. Nuk e kam pasur kur. Asnjëherë. No, I live in my same neighborhood. I walk around the same way I always did. Eci në të njëjtën lagje, në të njëjtën rrugë që kam mesur përpara, nuk kam asnjë probleme. Fare. Fare. Xhon Alite, sa herë ke ardhur në Shqipëri, Xhon? Dhe a është e vërtet se je fshehur këtu në kohën kur të kërkonte Interpoli? Is it true that you've been here before and it was a time that Interpol... Do të thënë që Xhon Alite flet shumë pak fjalë shqip, prandaj dhe kjo intervistë po bëhet në anglisht zonja zotëri. Have you been here? Flet shumë pak fjalë shqip. Preferon që të flasin në anglisht. That's what I said. Yeah, that's true. But they're still looking for me just to go out to dinner now and have a drink. That's about it. Ç'a thot? Është e vërtet, kam qenë këtu. Edhe tani po akoma më kërkojnë ata, por nëse do më kërkojnë, Interpoli është më të për pi birë ose kafe. Dakord. Është vetëm për këtë. Atëherë, Xhon, a ke dëgjuar për personazhe shqiptare nga bota e krimit? If you heard of Albinus and the crime. Dhe nëse po, a mund të më thuash ndonjë emër, Xhon? Any name? Për shembull, të thotë gjë emri Babale ose emri Habilaj, Habilaj, have you heard? apo ti smerresh me peshë të vegjël? Or you don't go for fish. Like I don't know small fish. anything. I said, I don't know. Yeah, say I don't know. I don't work with little fish if you have. Yeah, I don't know. I don't pay attention to what other guys are doing. Ç'a thot? Nuk e kam dëgjuar në herë thotë dhe nuk e di për çfarë bëhet fjalë. Nuk dhe nuk kujdesen për çfarë bëjnë të tjerë. Se Xhon Alite vetë janë peshë të vegjël fare. Absolutisht. Para se të më tregosh jetën tënde, Xhon, si në filmat me mafia, jam kurioz të di, a ke shkuar në Gjirokastër duke qenë se origjina jote, origjina e prindërve të tu, dhe jotja sigurisht është nga Gjirokastra. Për të parë zonja zotëri, ne dëgjojmë një gangster gjirokastrit në niveleve ndërkombëtare. Se gjirokastrit, po gangster, unë kam lidhur në atë qytet, kam jetuar deri më 17 vjeç, për të parë kam në studio një njerëz nga Gjirokastra me një jetë të tillë. Gjirokastrit zakonisht njihen për kurnac, njihen për gjithçka, po për gangster jo. Guys from that town are known for being very like cheap, never gangsters. How come? Yeah. I'm going to Gjirokastër tomorrow, Do i kinesën Gjirokastër. Nesër Gjirokastër. and I spend a lot of money, so Kam shpjeguar shumë para, kam hedhur shumë para deri tani. I'm changing the image of what anybody says or jokes about Gjirokastër. Që për herë të parë mbas po ndryshoj çik imazhin e Gjirokastritëve, që do të thotë nuk jam kurnac, por kam hedhur paran. E kam mëzuar atë. Po, sigurisht, sigurisht. Xhon Alite, në fakt, ditë më thuash në çfarë lagje kanë jetuar para arse tu? Gjyshi jot, për shembull. Se babai ka ikur I vogël në Gjirokastër, ka ikur 7 vjeç. Do na actually. Yeah, they lived on the top of the mountain. So Kam pasitur lart në Kodër. Po, e di emrin e lagjes, si quhet ajo lagje atje në Kodër? Në mal? of the street. Tunava. Jo, dëgjoj, Andi, ti do të flasësh më fort, do të flasësh më ngadalë. Do të flasësh njësoj si shflas unë, plak. Edhe Okay. Xhoni ta ngrej zërin. Super. Si në shtëpinë tuaj, plak. Super. Fol më fort, plak. për Okay. ti. Do you know the name of the place? What's the name of it? That's what he's asking for. Of the town, no. I just know where it's at. It's on the top of the mountain. So they told me don't drink too much Rocky tonight because I got to do a lot of walking tomorrow. Çfarë thot Andi? Thot, unë di vetëm ku ndodhet shtëpia, por nuk e mbaj mend emrin e lagjes. Më thanë që nuk duhet pi shumë raki sonde, se nesër do ngjitem atë lart. Po. Mos ndoshta është lagja Dunavat, e famshmja lagje Dunavat? Is it Dunavat? That's the name of it? Yeah, I think that is it. Po, Yeah. shumë mendoj. Është kjo Dunavati apo jo? Yes. Lagje e famshme Dunavati, po. Në fakt, Xhon Alite, kush je ti Xhon Alite për I publik shqiptar
Jam I bindur, shumica nuk e njeh flak. E njohin shumë pak njerëz në Shqipëri. Kjo është dalja e parë e vërtet që bën në një emision me një audiencë të frikshme. Pra, është shkruar për Xhon Aliten, është shkruar, është parë dokumentari jot, Deliana te Digitalbi, që Ledio ka bërë disa imazhe dhe I shohim tani. Po ndërkohë është e para herë që Alite vjen fizikisht dhe flet në një studio televizioni apo jo. First time ever we see you physically here. So yes, they watched the documentary, they read the books, but it's first time for you. So say something about it. About the books or the documentaries? For yourself being here. You know what? The image everybody sees me is always very serious. Yes, but actually, I joke a lot. I'm always playing a lot. And when people meet me, they're like, this guy doesn't look like anything. He doesn't act like anything. Të gjithë shikojnë, unë jam gangsteri, presin të shikojnë një imazh të veçantë, po kur më takojnë thotë më bëj shaka, jam shumë I qetë, jam I përzemërt. Po, ndërkohë kjo nuk e pengon që të ketë qenë një gangster I rrezikshëm deri para pak vitesh apo jo? Before, yes? That didn't stop you being a gangster before. No, that was just, you know, one thing's work, one thing's play, and my personality is the joke, to play around, to laugh, to be pretty friendly with people. E kam kënaqësi thotë të luaj. Pra, është edhe puna, edhe kënaqësia. Kur luam me të dyja thotë është pjesë e ime ajo. Marrni vesh kënaqësinë pas pak. Marrni vesh kënaqësinë. Ale Dion. Fakt një nga karakteristikat e tij ka qenë që atëherë kur ai qeshte dhe luante, atëherë të fuste plumin. Është vërtet? You're laughing, but... Thuaj më butë anti, që mos I duke sigur. No, I'll say, do ta them si se thot Ledi. Si që thot Ledi, dakord. Ledi ja theta në nxorë, do ta them. So he says, one of the features is like, you're laughing with people, drink with them, but you also shoot them. On the back of the head or before? Përpara. Përpara, po sigurisht përpara. That's what we're talking about, but you can say about it, just say something about it, that time. Sot s'ka asnjë rrezik, unë e korrelova, s'kishe asgjë. Today, I know you have no gun or nothing, so it's fine. You can say anything you want. Okay. Well, I got one bullet in that pen. E ke një plumë aty, mu ka jo. Mos pito. Yes. John Eduard Alite, alias Xhoni Alite. Ti ke lindur në shtator të vitit 1962, që I bie ti jesh 56 vjeç në këtë moment e I po flasim. So you are 56. Sakt? As we speak. E vërtet? No. Really? No. 55. 55. Ah, dakord, okay. E uli pak. E uli apo është aq vërtet? Is that real or not? Go down the other way. Numëroj thot po mbrapsht lutem. Jo po thot. Make a mistake at like 45. Qa thot? Ulet bëre thot 54, nuk ka problem. Si doja I, nuk ka asnjë problem. Gjyshi yt quhej Ali. Aliu u lind dhe u rrit në Gjirokastër, Xhon Alite, emigroi në Amerikë në vitin 1938 dhe emrin nga Ali në Amerikë ndryshoi e bëri Jimmy. He changed his name and he calls himself... Pas 7 vjetësh, gjyshi arriti të merrte në SHBA në Amerikë, gjyshen së bashku me babain tënd, John. And your father. Babain tënd që I quhej Muhamet, I cili gjithashtu e ndryshoi emrin nga Muhamet në Matthew. He changed his name as well. Andi, ti je I bindur që duhet e përkthesh to, sepse unë kam përshtypjen që Johnny e kupton. Sa po I përktheva? E drejt. E kupton, John, you understand? Yeah. When I speak Albanian, you understand English. You understand Albanian. Yeah. Jo, këtë e them që mos lodhet anti. John, pas 7 vjetësh, gjyshi arriti të merrte në SHBA, siç thash, gjyshin babain Muhametin, që ndryshoi emrin dhe babai e bëri nga Muhamet Matthew. A është e vërtet Xhon Alite që gjyshi kishte miqësi me diktatorin Enver Hoxha dhe ai vinte sa herë të donte në Shqipëri, duke qenë se I njihte Enverin? Back in time? Yeah, that's true. Back in the day, E vërtet, shumë e vërtet, thot. he was kind of like a distant cousin to us. Një lloj kushëri I largët për ne. And my grandfather would say when the delegates would come visit our house in New York, Gjyshi, kur vinin delegacione nga Shqipëria, the Communist Party is great, it's good. lavdëronte Partinë He wore Komuniste, glasses, and when they weren't looking, bante syze, he'd go like this to I me. ulte syzet dhe më shkelte syun. Because Këto që ai e thota më tepër ishte një lloj hipokrizie, për të thënë që okay, po I bëj qefin që vërtet Shqipëria po e Sigurisht, po sigurisht. Yes. John, në fakt, djemtë e tu janë gjysmë italian, apo jo? Pasi ata kanë nënën italiane, po flasim për 2 djemtë e fundit që ti ke pasur me gruan tënde të fundit,
që ishte italiane, ndërkohë ti ke 4 fëmijë Xhon Alite nga 2 martesa, 2 të tjerët, 2 të parët, një vajzë i djalë më duket? Apo janë djemë të 2 të ata? Jo, është vërtet, një djalë dhe një vajzë. Një djalë dhe një vajzë, i ke me gruan e parë që ka qenë irlandeze. With the other wife, Irish one. Madje 2 djemë të Xhonit, unë do kisha dëshirë t'i ftonim sonte, po me njës, dikun nga fundi bisedës me Xhonit, do t'i ftoja, vërtet kisha kënaqësi t'i ftoja tu në kratë babait tyre, të më thoshin 2 fjalë dhe ata është e parë që vinë në Shqipëri apo jo. We're going to invite them later on to say something about... Sofi, do t'i qerasër djemë të Xhonit, njëri quhet John Junior? John Junior. John Junior dhe tjetri quhet Matthew. Matthew, një soj si gjyshi. Tani Xhon po flasim ti je i martuar, bashkëton? Are you married? Apo jeton vetëm për qefin tënd? What do you say? You live with somebody or you're alone? Just live alone. I'm alone. Jesh vetëm. Jam vetëm. Është vetëm, më mirë. Po e kam me të qeshme atë. Se unë ngacmoj e prapë, se thotë e kam me të qeshme Po atë. e kuptova. Kur thot jam vetëm, e thonë që hyn dhe dalin, po unë jam vetëm. Po, sonde vetëm, po. Sonte vetëm, po. Nesër nuk e di. Tonight alone, right? Next city, I don't know. Në qytete nuk i diet. Në qytete nuk i diet. Nuk i diet. Po sonte jam vetëm. Sonde jam vetëm. Në fakt, Xhon, mos mendo se je dhe aq vetëm, sepse mua më vi mesazhe tani këtu në celular që më thonë a mund ta prezantosh me Xhonin. There's tons of girls that are writing to him saying like, can you... Shri dhe sonte mund të jesh shoqëruar. I got a question for him. I want to ask Kam unë piti për ty. what happens to 2 girls that are always here every week? Çfarë thot? Çu bë me ato 2 gocat që kanë qenë këtu gjithmonë, një bjonde dhe një brune. Bjondja ja ku është? Tjetër, e ka fjalën për tjerë bjonde. Yeah, another one. Brunja? Bruni, yeah. Right? Brunja nuk e di s'kam pas ndonjëherë. Bjonde ka pas gjithkohon, shumë bjonde. Ta them unë, ku kam qenë në muaj përpara këtu, kanë qenë dhe të tjerë njerëz në show dhe ai po pyet ku janë ta njerëz që e pasën. A ka qenë kallashi? Kallashi dhe një vajzë tjetër. Pse i ka rënë në sy kallashi plak? I heard her talk about me. Kam gjithë që ka folë për mu. Kallashi ka folë për Xhonin? Talked about you, right? Yeah. Po pse, njeh kallashi Xhonin? She said hello. Më ka shkruar dhe më ka thonë përshëndetje. Po nuk janë takuar akoma. You met her? No. Nuk e kam takuar asnjëherë. Nisë, kallashi shumë e mirë, por nuk është për Xhonin plak. She's good enough for you. Thank you. Xhon, me qëra fjala, aktualisht ti jeton në New Jersey, apo jo? Yeah. Matthew dhe Xhon janë djemë do vim pas pak. Dhe ata më duke se kanë shqiponjën të sklebeut tatu, apo jo? There are eagles everywhere. Dhe vetë Xhon Alite, po të heqi xhaketë me këmishën tani, po që s'është nevoja, është i mbushur me simbolet kombëtare, apo jo? Show you tattoo. Ai mund ta tregoj. Mund ta tregoj, po, të paktën pjesën e gjoksit që e pam të pinim kafe dje në... Po. Yes. You help? You good? Sa i lezerve, Xhon Alite që ka lindur në Amerikë, babai ka i u 7 vjetë dhe ka Albania atje. Çudi e madhe se si Shqipëria nuk humbet kur, ha? It's really Se si trashëgohet shu... Like you just follow that. Trashëgohet në mënyrë të tmerrshme. What, my wrist? Në fakt, baba juaj, qa tha... Do me tregu dhe shqipon që ka këtu Vërtet? dora. Po. Ja, le kapet dhe shqipon që ka të dora. Ka s'kë në bel në kra. E di, po tani s'ka nevojë ta zhveshim Xhonin këtu sot. Jo. He's trying to undress me. Ja, di pse? Sepse ne dhe mund ta zhveshim Xhonin, dhe Xhoni ka një trup të papar, nga që bën palestër, nga që tjetër që bën sport, dhe ka një trup brillant, po ta zhveshim siguroj që këtu te klani mbrapa do kesh një turn të madhe me femra që do e presin plak. If you get naked, it's going to be a lot Nuk e di ai gati për allosh të gjitha, Xhon. Would you like to meet them all if they come? Tell my ex-wife to be out there too, trying to kill me. Do jetë dhe gruaja ime aty thot për në vra mu, qoftë ndodh. Cila grua, jo, i sekond, është ndan nga gruaja. Po. Italiani. Se italianët vrasin plak. Patjetër. Po jo si shqiptarët. Do you think she's as jealous as an Albanian woman or what do you think? I don't think that's possible. Albanian women are jealous. Edhe tema shqiptare shumë gjeloze shumë, po, gjeloze shumë. Me qëra fjalla, grua e Xhonit tani kjo e dyta, nuk po themi për të parën se kanë kaluar vite me irlandeze, po italiane ku është në Amerikë dhe ajo është në New York. Po, mbajnë, Xhon, ju mbani marrëdhënie normale tani dhe shumë keni kontakte normale, apo jo? Duke qenë se është We're friends, yeah. A, jeni shok, bukur. Xhon, në fakt, baba juaj, Your father? Ju ka folur për Shqipërinë gjatë gjithë kohës që ku ishte i vogël.
Dhe pastaj, ndoshta dhe më vonë, po më vonë nuk e di, a e mbani mend apo atëri ishi zënë me mafiat edhe me mafian edhe nuk është se takoni shpesh babaj. More busy with the Italians and the mafia and all this, and you didn't meet your father. What happened after? With my father? Yeah, did you keep in touch with? You were a teenager or you were an adult? Did he still that kind of... No, my father, my whole family, we grew up Albanian traditional. One full house, uncles, aunts, family next door. Everybody spoke Albanian. Actually kept the traditions. I would eat, Albanian foods. Në një shtëpi. Ishin me kate. Halla në katën e dytë, gjaja në katën tjetër, gjyshe. Jetoni bashkë të gjithë? Të gjithë bashkë në një shtëpi të madhe. Të gjithë Në New Jersey? New York. New York shtëpia po. Later on, when I made money, ky është emri i fundit. I set up the same situation for my family in Jersey. Më vonë kur bëra para, e njëjta situatë u përsërit, por në kushte shumë herë më të mira në New Jersey. Rasti se unë e kam parë atë shtëpi, bile kam filmuar atë compound. Është kryq një grup shtëpishe rrethuar madhështore. Brillante. Është bën miliona dollara. Gjithë ajo zonë aty me pyll rreth e qark, me liçen është e papar. Si qesh. Çdo pjesëtar i familjes kishte një shtëpi. Po tani nuk e kanë më sepse ja sekuestroi. Ja kanë sekuestruar shteti, i ka detyruar një pjesë është detyruar të shesi, i paguar avokatët gjatë kohës që ka qenë në burgjeve. Që nuk i kam ato. Në fakt, Xhon, të gjithë jemi kurioz, ata i na shohin tani, të dinë si ka mundësi që si ka mundësi që një njeri në pamje kaq simpatik sa ju. You look very. I flas me juta, nuk e di sepse. Një njeri kaq simpatik sa ty, Xhon. Very. Handsome man. Si ka mundësi që ju futë rrugës krimit, kur baba yt, Matthew, ose Muhameti, punonte si taksist në Queens, në New York, si ka mundësi, Xhon, si ka mundësi në Gjirokastër që ju futë rrugës krimit? Dhe në një moshë shumë të re, fikse të kohën kur ju ishit, kur bët shok i ngusht me John Gotti-t Jr. John Gotti-t Jr. How come? Why that happened? I pra ishin rrethanat, ishte rruga që ju bashkoj? Yeah, I grew up in a neighborhood where there was a lot of street guys, and my family didn't have money, and we were a tough family. So we grew up Albanian. We were very aggressive, but we're very loving. And I think the things my father taught me, to be not a quitter and to be aggressive, he had good intentions for me in sports and athletics, but I took it into the street and made me very successful on the street. Deliana, përkthimi? Jam rritur në një lagje ku, si më thënë, baza e mafjes italiane. Në Queens? Në Queens, në Woodhaven, që është afër Ozone Park. Woodhaven? Woodhaven, afër Ozone Park. Ozone Park ishte ku kanë një gjithë mafios në mdhenjë, dhe mos tatë gjeneratës fundit. Duke qenë atë lagje, i matë gjithashtu më ka rritur me idenë që du t'jem në rrugë, du t'jem jo shumë i butë, po t'jem vërtet agresiv nëse duhej, t'i dilja vetës për zotë. Dhe kjo më ka bërti që një farë mënyra unë të gjëndem në atë situatë. Nuk është se e kërkoj. Ishte ambienti i tillë, ishte lagja e tillë, njerëzit që rrethonin, por edhe edukata që ka marrë, ku familja ka mësuar të jetë një njeri i fortë, njëri që ditë të përshtatet një situatë, po edhe të përgjigjet vetes. Kur e puna të përdorësh dhe grushtin apo diçka tjetër, duhet ta bësh ato. Dhe kjo histori ka filluar kur Xhoni ishte vetëm sa 15-16 vjeç apo më herët? What time you started to get involved with the street? Young, 16. 16 vjeç. Fiks në adoleshencën e rëndë apo jo? Po, Xhon? As a young kid, actually, before that, but nothing serious. Edhe më parë kam bërë gjëra të para gjithmonë. Stealing parking meters, robbing stores, things like that. Gjërat vogla ose kid things. Gjërat vogla që mund bëjnë fëmijët si lojë, eksplorojnë diçka të re. Do e plagosi me fik? Did you stop anybody before 16? Po ishte i vogël po flasë, kur ishte i ri fare. Po. No, I got stabbed a couple of years later. Sa thot? Jo, thot, më kanë qelluar mua në atë moshës që më vonë, po vetë ajo. Dhe më ka thënë që i ka akoma shëgjan trup? You still have those stitches that people... Yeah. E ke shënjë në trup komplet? Ka një smadhe këtu, ka gjithande. Në kokë e kanë qelluar. Po këtu të buza, Xhon, pash që edhe buze ke pak të qarë. Through a window. Ka kaluar një dritare, është qarë këtu, domethënë me xhamat. Ka kaluar dritare? Was that a fight or something? Yeah. Ja, një zënk, domethënë. Është film komplet jetë e këtij. Totalisht pyeta. Xhon, a është e vërtetë që në adoleshencën e hershme ti zure miqësi me djalin e Jimmy Burke, kapun e familjes lukeze, që bëri vjedhjen më spektakolare të shekullit në aeroportin Kennedy duke vjedhur floride diamante në avionin Lufthansa, një ngjarje e bushme zonja Zotrin që se kujtohet e vitit 1978, që është bërë dhe film ku rolin e Burkes e luan Robert De Niro. A është e vërtetë kjo gjë? Is it true?
you met Jimmy Burke and his son Frankie? Yeah, his son was one of my best friends. Djali I personazhit luetur nga Robert De Niro në filmin Goodfellas, apo Shok të mirë, nuk di se nga përkthyer këtu. Po? Ka qenë shok I ngushtë me Johnin. Dhe kur e kanë vrarë atë, unë di tani historinë, po eci çik më avans, di historinë që kur e kanë vrarë Frankin, personi I parë që është lajmëruar për vrasjen e Frankit, I zonk midis çunave. Frankie që e djali... Frankie. Frankie Lucchese? Thënë Johnit. Jo. Jo. Frankie Burke. Burke, më falë. But Lucchese family. E kapo, po qatë, familjes Lucchese. Familjes Lucchese. Dakor. Punonin me ata. Pra, për sqarua publikun tani që po na shef, dhe I publik të ri që nuk e ka shumë idene e gjithë kësaj aventure të papar, që vazhdon dhe sot kësaj dite, 5 familje mafioze, paktën mund të flitet sot, mund të flitet në Amerikë që nga pas luftës së dytë botërore deri tani apo jo. Janë familje Gambino ku ka qenë krahu I djathtë, ka qenë Xhoni. Genovese family, Bonanno. Genovese, familja Genovese. Bonanno. Familja Bonanno 3. Colombo 4 dhe? And Lucchese. Dhe Lucchese 5. Të gjitha të familje tani që po flasim, janë zhdukur Xhon? Flasi familje mafioze? Apo vazhdojnë akoma kanë aktivitet në Amerikë, në New York? Yes, they all exist though. Akoma ekzistojnë, patjetër. Existen akoma? Yeah. Po kanë aktivitet kriminal? Same activity. Same. You know, it's like any business. Television, entertainment, it evolves. And you know, when guys are smart, they know how to evolve. They evolve into computers, they evolve into credit cards, not just violence. They get a little more educated on how to move around technology. Andi? Si në çdo biznes, evoluon shoqëria, evoluojnë dhe njerëzit që merren biznese ndryshme, ose dhe biznesi I tyre përshtatet. Tani po flasim bizneset paligjshme. Po flasim për krimin. Dhe krimi ka ndryshuar. Është le të themi sofistikuar, me karta krediti, me internetin, ka ndryshuar gjërat, nuk janë si përpara, janë më të sofistikuara krimet që ato bëjnë. Dhe ata janë më të mençur tani, janë më të shkolluar, ata që merren me këto krime. Bukur. Po ndërkohë vrasjet tani bën njësoj si atëherë, si në kohën e Xhon Alites dhe të John Gotti-t? Is it back in time or? No, you know, things have changed just like in the history of any culture. So in the history of culture, guys get a little more intelligent and they behave a little different. And as families are making money, they don't kill as much because that destroys the money. Me kohën, si në çdo biznes, ata kanë evoluar, janë bërë më të mençur, vrasjet e prishin biznesin, krijojnë probleme, kështu që janë rralluar ato. Është pjesë e përshtatjes. Fakti që ka rënë dhe numri I vrasjeve dhe ata nuk bëjnë më krime se përpara, jo të njëjtës natyrë. Pra, ekstremi, vrasja është diçka që ata mbase kërkojnë ta evitojnë pak. Janë më të mençur tani, nuk janë si. Dakor. Po ndërkohë FBI dhe pa policia këto, I ka gjithmonë survejim apo tani ata janë njerëz të lirë, janë shtetas të lirë? John. Under FBI's eye, or they're free people, no problem. What happens? Because of time, again, the terrorist acts that are going on around the country, a lot of these FBI agents and the funds are really watching these other groups. As long as the Italian mafia is a little smarter and they don't commit the violence, it's kind of almost getting a little more of a pass to make money, and the FBI will waste their energy on terrorism instead of mobsters. When you start killing, then they go after you a little more. Deliana? FBI ka një fond që përdor. Ai fond normalisht është përdorur dikur për mafien, I njëjti fond vjetor, tani duket sikur po ndahet me problemet të tjera që ka Shteti Amerikan sot, që janë terrorizmi internacional. Pra FBI po merret edhe më shumë me këto aspekte të tjera të krimit, që vjen nga terrorizmi, nga problematika të tjera në shoqërinë amerikane. Që do të thotë, një pjesë e mafias italiane, duke qenë më të mençur, duke mos bërë krime më parë, duke mos qenë në sipërfaqe, mund edhe të kalojnë më këndshëm, pa u vënë re. Edhe mbas tani prioritet është terrorizmi. Absolutisht. Zomosa islamik. Po. Absolutisht. Tani ky është momenti që do bëjmë një brek, sa bukur e thash brek, një pushim apo jo? Patjetër. Shkohet break. Fyta, ka filluar të fejk. Ja do bëjmë një brek, John, për qefin ton. Do break now. Se do shohim. We're gonna watch. Sa zgjat një përmbledhje që ke bërë dokumentarit 4 minuta gjysmë. Jo. Për dokumentarin kam bërë një tip trailerit për dokumentarin. Ke bërë një trailer, ka bërë për qefin trailerin nga dokumentari jot. Një dokumentar që mund ta shihni zonja zotëri në YouTube për qefin tuaj apo jo, Andi? E ka thënë digital nuk e di para sa kohësh, para ja 5-6 muajsh? Po, 1 janar. Po? Le të respektojmë Andin, sepse pa Andin
ndoshta do kishim vështirë që të kishim Xhon Alite sonë në studio radio, dhe falenderoj publikisht Antideriana që e mbajti fjalën në këtë studio. Më ka thënë para shumë muajsh Xhon, Arian tha, nëntor 2017. Nëntor 2017 më ka thënë Arian, unë mendoj që Xhon ta sjell në studio. I told him back in time, I'll bring you here, and I kept my word, and he thanked me for that. Yeah. Just say something about it. Thank you for having me, actually. Faleminderit që më keni pritur. Jo, po kjo është kënaqësia ime kjo. Yeah, I watch your show all the time, and I have a friend that's Albanian, and she helps me translate some of the things I don't understand. I understand a lot, I just can't speak back. E shikoj shpesh të zonë e lirë, në përgjithësi e ka parë dhe ato, natë, po në përgjithësi e shikon, edhe kur ka gjëra që nuk kuptoj mirë, kam një shoqe shqiptare që më përkthen edhe më ndihmon. Opa, e doni një shoqe shqiptare? Nuk e di. Që është në Amerikë. Dakor. Po ç'si ka? Ky është momenti i video që para se ne të ikim në atë pauzë, i bëjmë gjithmonë orën 11, të kujtojmë se jemi live me Xhon Alite, zonja zotrin, një personazh i pazakon, totalisht i pazakon që vjen në këtë rrëfim ekskluziv në Zonë e Lirë, sonte i shoqëruar nga regjizori dhe nga miku i tij, Andi Deliana, i cili po përgatit të mëndej po flasim, dokumentarin e dytë për Xhon Aliten, ndërkohë përgatitet dhe një libri i ri që do dali për Xhoni, se libri i parë ka dalë. Ma hitë pak Andi, se librat e hedhën në studio. Ma hitë, Andi, ma hitë se kam qef kur e pres shu. Ky që shikoni këtu zonja zotrin, është libri që është përkthyer akoma në Shqip, është libri ku tregohet jeta e Xhon Alites. Second book, it talks about Dhe quhet Xhon Alite Darkest. the darkest hour. The darkest Hour. hour, që do të thotë Ora e zezë. ora e zezë. Ky libër është akoma në anglisht, po së shpejti do vi në Shqip. So soon this one is going to be in. Publiku do e lexojë me një ëndje të papar. They're definitely going to read it. They're going to devour it. Living Magazine bought the rights to The Darkest Hour, and it should be out in Tirana and Albania, all of Albania, in about 4 months. Living Magazine ka blerë të drejtat për ta përkthyer librin në Shqip dhe do ta nxjerrin këtu në Shqipëri. Besoj thotë për 4 muaj duhet dali në treg në Shqipëri. Në Shqip. Ne tani ky është momenti, sepse kjo bisedë është për qefin tonë, jo kuptoni apo jo, e di që jeni të shumë sepse keni filluar të çoni mesazhe pafund në celularin tim. Ne do e ndajmë për qefin tonë në disa pjesë. Tani jemi në momentin e relaksimit me Xhonin, sepse nuk mund ta pyesë që në fillim Xhon dëgjoj. Sa vete ke vrarë plak? Në gjithë të vitit ka kaluar, sa ke vrarë? S'u ja thoshja që në fillim se ku i dihet, me qetësi plak, më ngadalë, të futet një Xhoni në emision. Më vonë do e pyes. Apo jo Andi? Si ta kish? Bëra mirë apo jo? Patjetër. A? Sa ka me letra pra, se ata pa letra nuk na duhen jo. Nuk ka përkthej, t'ja bësh surprizë vet. Jo, pa patjetër. Okej. Para se ai kupton, ai është furbo i papa, ai kupton që çka që unë them tani, ai kupton shqip, ai nuk e flet dot. Pra, do e pyes pas pak sa veta ka vrarë, pse i ka vrarë, kush e ka detyruar t'i vrasë, i ka vrarë për qef, jo. Sepse Xhoni sot ka një mesazh Xhon Alite zotrin për të gjithë shqiptarët. Po e kemi surprizë, do e themi pas pak. Ju e dini, jeta nuk është bardhëzi, njeriu nuk është bardhëzi, ai është me shumë gjyra. A gjithmonë kur mendoni që ky njeri është ka për vrasje, kujdes, te ai njeri mund të jetë një shpirt humanist i papar. Gjë që ne do mundohemi ta kuptojmë sonte, gjatë gjithë kohës, me Xhon Aliten. Ndërkohë që dy vajza presin të vinë në studio, ato s'ka lidhje me njëra tjetrën, ato janë dyja këngëtare, komplet stile të ndryshme, do vinë dhe ato ta dëgjojnë jetën e Xhon Alites, për qefin e tyre. Po për të respektuar Andi Delianën, zonë për gjithë ju se keni parë. Dokumentari i parë i Andi Delianës, tani po bëhet gati i dyti, quhet thjesht The Perfect Gangster, pra gangsteri perfekt. Shikoni vetëm një trailer që ka bërë Ledio për qefin e vetë të dokumentarit që zgjat rreth është 54 minuta. 54 minuta mund ta shikoni në YouTube për qefin tuaj. Po ne thjesht do bëjmë promo një trailer i Ledios, regjizorit tim, për dokumentarin e Delianës që ka bërë për Xhon Alite. Shikoni. In the 80s, drug business was a big thing. The movies picked up on that, but the gangsters were the real stars. My favorite? John Alite. Most gangsters were shot or locked up, and only some lived to tell a story. I believe I'm alive for a reason. Over the years, a lot of people tried to take my life. I wondered if John had changed. I don't even remember him telling me he was Albanian. I got down on a knee, just like this, opened up the scope, and I picked off 3 guys. To me, there are 2 characters to this story. Johnny Alite, that terrible man, And I was definitely going to do a piece of work, kill somebody or do something like that. I kept 3 guns on me at no time. and John Alite, the caring father. When I came home, I believe I have a purpose, helping these kids to become men and not screw up. That's life. That's what I learned the most while searching for the rules of the mafia. But John made me wonder,
What really defines the perfect gangster? Anti-italiana, pas pak del versioni shqip i libri ku tregohet jeta e Xhon Alites, Darkest Hour. Dhe e bukura është që orët e zeza, ora e zez, former mafia enforcer for John Gotti-t at the Gambino crime family. Thotë që ka qenë ish personi që merresh me, domethënë, tërpunët që bënin Gambinot, po enforcer që personi që merret me ligjet, domethënë, vën rregullin. Bëhet fjalë për Xhon Alite. Xhon Alite, po sigurisht. Krahu i djathtë. Me qëra fjala, ky libër është shkruar nga? What's the name of the author? Susan Pike. Susan Pike. Susan Pike. Është femër shkrimtare apo jo? Femër. Bukur. Arian, ai ka bërë një dedikim për ty? Vërtet? Në faqen e parë, po. Arian Çani thotë thanks always. Always. Yes. Thanks always for great shows. Shows. For great shows. Appreciate. I spelled it wrong. The invite. E kam shkruar që gabim ka sile për ty se dia që do ngataroshe, prandaj. Po, s'di anglisht, Faleminderit gazemra, Xhon. Faleminderit shumë. Shikoni, ja ç'ka bërë. Ledio, për qefin e vet, 4 minuta e gjysmë, ka bërë një mini film, Ledio tani ndërkohë, ka përdorur edhe pak nga imazhet tua, sigurisht Andi. Mirë ka bërë. Por Xhon Alite që kemi sonte në studio Zonë e Zotëri, është e përkthyer me titra në shqip kësaj radhe. Shikoni për qefin ton dhe rikthehemi. Jepi Ledio. 4 minutes. It's a world where loyalty and honor go hand in hand with violence and deception. A career hitman whose boss was John Gotti Jr. Specifically John Gotti Sr. He trained me as a kid, even though he doesn't understand. He trained me to become a killer. We went through, growing up, a very difficult kind of life, I guess. In different ways, between the drugs, between the violence, between our family lives, the gambling, and you adapt the way I did, I guess. Was I really a good kid as a kid? I don't know. You know, I start thinking about that. Murderer? Yes. Drug dealer? Yes. Thug? Yes. By the time I did my first murder, I was involved in several shootings. I wouldn't hesitate on killing anybody. It's as if I wouldn't hesitate having a glass of water. I shot him several times in the head, the back of the head. I took pride in it at that time. How many guys did you shoot? About 37 guys. Beaten with pipes or baseball bats? I said well over 100. And murdered? I believe I was involved in about 15. I'd wake them up and kill them again, and I'd like to torture them. Alite wasn't Italian, so he could never truly be a made man in the mob, but he was willing to do anything to be a part of it. Alite says he was in the right place at just the right time to enter the Gambino crime family's inner circle. I was his personal bodyguard, enforcer, friend, and I say babysitter. He was my best man. I was at his wedding party at the Helmsley Palace. My son's birthday, he was there. That's me at 19 years old. John Gotti Jr. gave me an order to hurt somebody, a fight I had with 5 guys. They stabbed me up, baseball batted me, broke my jaw, my arm. There's no loyalty. We kill each other. We kill friends. They were known as cousins on the street. We bought cocaine from, and we put fake money. We were sitting 2 guys with automatic weapons. I walked up the block and they opened up fire on me. How the fuck did these guys miss me? Grabbed some guns and I tried to shoot back down. They catch him. I didn't catch him then. Once they did something like that, they're gonna get killed, which I did kill him. If you want to find me, here I am. I don't go nowhere. I believe I'm alive for a reason. I say that all the time. But over the years, a lot of people try to take my life. A lot of people shot at me and missed. Somebody has a reason that's keeping me alive. Making his targets feel comfortable and relaxed before he's suddenly attacked. While he's in the middle of a conversation, I shot him 2 or 3 times in the head. I don't know which one. And I spit on him. I believed like he thought he was still my friend, that I didn't know he was there.
I tricked him into drinking with me, and I took him in a car and I shot him in the head a couple of times. Shot him in the head? I knew I had to kill all of them. So I picked them all off one at a time. I started killing them. But do you think he sent somebody to kill you? Nah, he tried. He tried to send a guy that I shot to come kill me afterwards. That's the same guy he's supposed to be protecting. He was nabbed in South America and spent 2 years in a brutal Brazilian prison. In Brazil, you're tortured. I was tied up, I was beat up, I was chained up. If you're gonna be in prison, I give everybody advice, don't run to Brazil. He's also not at all happy now to be known as a snitch, a traitor, and a rat for his role as a star witness in the racketeering case against his former mob boss. After Alite talked, he eventually walked, serving only 6 years in federal prison. John Gotti Jr. did the same thing. He went into the government, and he didn't consummate that deal for a number of reasons. Everything they say is not everything they do. The guy was a rat. The guy was a CI cooperator, confidential informant since 2005. So when someone tells me, you know, why would you cooperate against John Gotti Jr.? Because the guy was already cooperating. The guy was ratting 5 years earlier against me. Anybody in the mob world knows our rules. When he called the FBI to make an appointment to go in and sit down and discuss a deal on the sneak, he's a rat. He's a cooperator. Now, my words are, did I cooperate? Yes, I did, but just not against him. I'm Albanian. I believe in the loyalty of this life. It's not about honor and loyalty, it's about greed and treachery. The mafia became a way to make money, not a way of life. Opa! Ah? Ah? Bravo, Letio! I papà! Xhon Alite, zonë e zotëri, në studio, në këtë film ekskluziv. Mos u largoni, rikthehemi pas pak, Xhoni do ri pak me mua akoma, së bashku me Andi Delianën. Mos u largoni, po. Është i vërtetë, po. Është saktë. Rrini në mbrëma, jemi në studio me Xhon Alite. Xhon Alite një personazh i pazakont që ju e shikoni dhe dëgjoni për herë të parë live në këtë studio sonte, në këtë film ekskluziv. Në zonë e Lirë, masjell Andi Deliana, një regjizor shqiptar i cili jeton prej vitesh jashtë Shqipërisë, Francë, Kanada, tani aktualisht në Amerikë. 14 vjet në Amerikë. 14 vjet në Amerikë, edhe i cili ka prodhuar një dokumentar 45 minuta, që është transmetuar në digital vetëm pak muaj më parë. Ledio sot kishte bërë një trailer dokumentare, gjithashtu jemi duke dekriptuar dhe jetën, një jetë si në film, duhet thënë, me ulje ngritjet e veta, po një aventurë e papare Xhon Alites që është në këtë moment po flasim 55 vjet dhe është ende gjallë. Still alive, 55. Right? Xhon Alite në fakt pyetja që bëjnë të gjithë në këto momente, pasi pam dhe edhe Xhon Alite me imazhe që pam pak më parë, pyetja në fakt është kjo, si ka mundësi Xhon Alite që ju jeni ende gjallë pas gjithë sa jetë që keni bërë, aq tepër që ju u ndat nga Gambino, u ndat nga ish-shoku juaj i ngushtë. Si ka mundësi që jeni gjallë Xhon Alite? Se normalisht ju e dini që rregullat e mafjes është It's really a simple answer. Nuk del dot nga mafja, është e vërtetë, po. Yes. Simple answer, Albanian. Our culture is to survive. And my father taught me that, to be Albanian in my heart, my blood. And I just keep coming, no matter what happens to me. Përgjigja është e thjeshtë. Të qenurit shqiptar, i matë ka mësuar se si të mbijetoj çdo lloj situate. Kjo më ka ndihmuar që të përshtatem dhe të arrij qëllimet, të mbijetoj. Megjithatë, nuk po i përgjigjet pyetjes time tamam. Në familjet mafioze, në të gjitha familjet mafioze, po sidomos te Gambinot, kur ka një ndarje të tillë siç u nda Xhon Alite nga John Gotti Jr., normalisht duhet ndodhte diçka, ose ai duhet të vritej, ose Xhoni duhet të vritej. Asnjëri as tjetri, të dy janë gjallë. Dhe u mora vesh që jetojnë jo më shumë se 20 minuta larg me shtëpi nga njëri tjetri. How come? Yeah, you're like 20 minutes from each other. How come nothing happened? Normally it should have happened. A fight, a kill, or something. Somebody has to be dead. Gotti's history is not a shooter. His history is to pick up a telephone and ask me to go kill and hurt people. Puna e Gotit, ose natyra e tij gjithmonë ka qenë, ose historia e tij ka treguar gjithmonë që sa herë që ka pas nevojë për bërë diçka, ku duhet shkrepur pushka, i bite telefonit, merrte mua dhe unë do të mbaroja punën. Ai ishte, pra, se thua, njeriu që mbaronte punën ishte Xhon Alite. So you were the man. Yeah. A hitman. Yeah, I did the work for the family. I did
any kind of dirty work from the street, I did. He survives because I changed my life. If I didn't change my life, I can kill him anytime I felt like it, like I would kill a fly. Ai nëse ka shpëtuar, ose nëse nuk ka vdekur, ose nuk ka ndodhur gjë. Po flet për John Gotti-t ndari. Për John Gotti-t. Për çunin e po. Por çunin e bosit mafjes. Është sepse un kam ndryshuar, nuk jam ai i pari. Dhe shumë mund të kishte ndodhur. Nëse do ishte ajo periudhë, do flisin ndryshe. Pra nëse ai është akoma gjallë, nuk I ka ndodhur gjë, është sepse un kam hequr dorë nga ajo jetë dhe kam ndryshuar në dikush tjetër tani. Pra nuk merrem me ato gjëra më. He has the belief that I'm going to kill him. He sent reports to every government agency, my judge, that I'm going to kill him. But I have no reason to anymore. I don't want to. Ai akoma beson që unë do ta qelloj ato, do të gjej anën kur të harrohet, mbas do ta godas ose do ta vras. Kaq shumë sa I shkruan letra FBI-s, gjyqtarëve që Xhon Alite mund të më bëj këtë apo atë, por e vërteta është që nuk kam ndërmend të bëj asgjë. Ai akoma beson, unë po I them, nuk kam ndërmend asgjë. Ti bëj. Dakor, po unë kam një pyetje këtu. There's a question for you. Në 2003-shin, Xhon Alite merr vesh që John Gotti me njerëzit e vet doni ta vrisnin. In 2003, somebody wants to kill you from them, from the Gambinos? On a typewriter, I've been killed 5,000 times. Me të shkryt ma kanë bërë varrin 1000 herë. Për të thënë që, okay, mund t'jem bërë plane gjithkohës, gjithmonë ka pas njerëz që kanë dashur me e vra. Kjo është ideja. Box of bullets is $50. The what? Box of bullets. Okay. Bullets. Kurse një paket plumash bën vetëm $50. Që do të thotë? So, how do you explain that? Këto janë kode mafiozi që do të dekriptim. Po. Can you explain better because this is more like a mafia talk? Yeah, they accuse me of shooting about 60 people. It's an exaggerated number. Ata më kanë akuzuar në gjyq që unë pas kam qelluar 60 veta, mbi 60 veta. Pas ka vrarë 60 veta. Killed or shot? Shot and killed. They weren't really specific. Qelluar dhe vrarë 60 veta. Kjo është akuza që I bëjnë Gambinot. Po, pala tjetër, John Gotti. Pala tjetër, Avokati John Gotti. Avokatët ati kanë thënë në gjyq që Xhon Alite ka qelluar dhe vrarë mbi 60 veta. I said I don't have a computer, I never keep count. I didn't know I had to. Unë nuk kam kompjuter, nuk mbaja mend atëherë, nuk mbaja llogari atëherë, për shënuar vrava një sot apo nesër. Thjesht çfarë ka ndodhur, nuk e mbaj mend, ose nuk I kam shënuar, nuk kam mbajtur shënim. That's it, really. They understand me. They understand if somebody does try to kill me, they know what I'm capable of. Por ata e din thotë që nëse dikush nga ata apo të tjerë njerëz do kërkojnë të më vrasin, e din se çfarë unë jam në gjendje të bëj. E thënë ndryshe, nëse ky do shpëtonte, ata do të presin çfarë mund t'i bëj ky atyre. Dakor. Duke e ditur këtë ata mbase hezitojnë. Is that? Yeah, mafia's about money, making money. They don't make money trying to kill me. I'm not bothering them or their business. So there's really no reason for them to try to. I just advocate for kids not to follow this life. Mafia është biznes. Nuk fitojnë para ata që s'do vrasin mua. Gjithçka është si çdo lloj biznesi tjetër, ti shkosh mbas interesit. Nuk ka një fitim shumë të madh ata që vërtet do mbrisnin mua. Aq më tepër që sot un kam dëshuar dhe un kam dëshirë të flas, të tregoj të rinjve që të mos ndjekin me atë lloj jete. Ky është mesazhi që Xhoni kishte dëshirë të jepte sonte për shqiptarët që dëgjojnë apo jo? The message today about the kids not to go that way. Oh, my message has been for kids. I advocate around the world. I go talk to juvenile centers. I talk at police stations of troubled kids. I talk at colleges, at all kinds of organizations. And I talk to friends of mine that are still gangsters on the street who have children. And we discuss this. Maybe their lives were that way, but nobody wants their kids that way. Unë flas sot, shkoj në shkolla, në burgje për fëmijë, në institucione të ndryshme dhe flas duke treguar atë lloj jete dhe që gjithmonë jap këtë mesazh. Nuk duhet ndjekur atë lloj jete. Nuk është ky modeli që duhet ndiqur. Nuk duhet absolutisht. Bile dhe shok të mi që ka qenë gangster si unë, gangster me iden njerëz që kanë qenë të rrugës, që janë marrë me krime, ne edhe kur flasim sot që mblidhemi, bisedojmë që ka ndodhur fëmijët tanë nuk duhet ndjekin atë rrugë. Dhe ja themi të gjithëve këto. Ky është mesazhi. Just what I teach my kids. Go to work, go to school, be gentlemen.
I don't want a double standard and try to maneuver other kids to go into the street. I tell the other kids the same. Be intelligent, be like yourself, go to school, be an attorney, be a singer, but there's so much good things in life. Don't follow me. Nuk përdor më dy standarde. Fëmijëve të mi them mos u merrni me krimin, mos u merrni me këto aspekte të jetës, errët, të keqet rrugës. Pra jo drog, jo kontraband, krim, jo vrasje, jo krim. Gjithatë jo gënjeshtër. Pra të mos ndikni një rrugë të tillë, po të shkojë të punoj, të shkojnë në shkollë, bëhet njëri të bëhet i mençur si ti, të bëjë diçka të mirë, të vazhdojë jetën këtë një jetë të gjatë. Këto ja them fëmijëve të mi, po këto ja them dhe fëmijëve të tjerë. Pra nuk përdor dy standarde. Fëmijëve të mi i them mos e ndiqni këtë punë dhe ti them fëmijëve të tjerë që jo, bëuni gangster. Është një njëjti standard që përdor. Megjithatë, për një publik që nuk i njeh Gambinot dhe që na ndjek tani në këtë momente, kush ishte Gotti dhe cilat ishin rregullat e tij me pak fjalë? Me pak fjala, mund ta themi? Yes. People that don't know Gambinos, can you say something about the rules of Gotti? Who was Gotti and his rules, the way he conducted the family? Well, it was a double standard. You could talk in the media for Gotti, but the rest of us couldn't. Mund të flasësh për standardet dyfisht, e ke edhe në media këto, rregulla që duhen ndjekur, po që ai tjetër gjë bënte, tjetër gjë na thoshte neve. You could be a spy with the government like Gotti's and work with them, but we can't. Ai mund të bëjë spion, mund të bënte marrëveshje, mund të ulej me qeverinë, kurse ne nuk kishim të drejtë të uleshim me njerëz të qeverisë, me administratën. Të shitnim shokët tam. He can ask me to shoot and kill people. Mund kërkonte mua të vrisja njerëz. But it's okay for him to tell the police I'm doing that. Por ishte natyrshme për ato ose mbase e quante ai normale, që ti thoshte policisë që jam unë ai që po e bëj këto gjëra. We can't go near another man's wife. Ne nuk duhet të shkojmë mbrapa ose të ngacmojmë gratë e shokëve, të dikujt tjetër, gruan e dikujt tjetër. But Gotti Senior was famous for sleeping with another man's wife while he was in prison. Kurse Gotti plaku njihet thotë që ishte shkote me gratë të tjerëve. Ndërkohë që ai burri mund të ishte në burg në atë periudhë. Po ndërkohë një sekond, sepse dihet ndërkohë që një nga femrat, po themi, që me të cilën ka pasur një marrëdhënie Xhon Alite që kemi në studio sot, ka qenë pikërisht motra e John Gotti-t, e John Gotti Junior, pra. Djalit, po. Vajza e bosit. Vajza e bosit, po. A ka qenë kjo një arsye për shembull që fillon të ftojë marrëdhënia midis, se ka qenë shok të ngushtë, ka qenë krahu i djathtë i John Gotti Junior, i djalit të bosit. A ka qenë kjo arsye që Xhon Alite shkonte me vajzën e... All right, he's asking you like, you know, was it the reason, the real reason why you... Dhe shkonte fshehur azi, sepse ata s'du ta mbinin vesh. Quit it, or you kind of got apart with John Gotti Jr. because of the sister? It's very easy to maneuver kids when they're young. But the question is about Yeah, Victoria. I know. Okay. All right. It's very easy to maneuver kids when they're young. Është shumë e thjeshtë të manipulosh të rinjt, ku janë në një moshë të tillë, që janë akoma të rinj, më po mësojnë. And I believed in John Gotti Senior at the time. Kam besu shumë tek John Gotti plaku. And when his daughter came to me Dhe kur vajza e tij mu afrua, and loved that I was around the family, her family, because I was the muscle, the enforcer. edhe unë në atë periudhë kam qenë gjithmonë pranë atyre në familje. Sigurisht. Isha personi që isha... Ka qenë si djali ti në një mënyrë. Si bodyguard edhe një person i familjes. And she put her arms around me, would come to me at night. Do më përqafon, shpesh më përqafonte, metve. I was a kid that wanted to be up in the Gotti family to the highest level. Unë isha shumë i ri atëherë dhe kisha shumë dëshirë të bëhesha si Gotti, dhe të rria ato nivele si ai. And that was part of it. Isha pjesë e kësaj. Dhe vajza që ishte aty pjesë e asaj familje, i farë mënyrë se diçka që gjithashtu e të rishte. Ishte pjesë e, le të themi, asaj jetë. Po pastaj ata e morën vesh apo jo? Did they know about it? Yeah, they know about it. They say they don't know about it, but they know about it. Ata thonë që ata nuk e kanë ditur që ky mund të ketë pasur diçka, një tërheqje ndaj asaj, por thonë që nuk e kanë ditur, por unë mendoj që ata kanë ditur, patjetër. Po nuk është se kishin shumë problem të gjë apo jo? Was that a problem if they knew already? Her husband at the time, she married while we were together, was shot, stabbed, and battered by Gotti Senior, sending our guys to do it because he was putting his hands on his daughter. Në atë periudhë që unë me vajzën e Gotti plakut, motrën e John Gotti Jr., kishim një lloj afimiteti, ajo ishte e martuar dhe dhëndri... Po është e vërtetë që i ka vrarë burrin Xhon Alite asaj?
Did you kill the husband? No. The husband's alive. No, I hurt one of their other family members. One of the other brother-in-laws. Kam rraf një nga konetrit e familjes aty, ndërkohë thot plaku, nga që dhëndri, pra burri I vajzës që po flisim, nuk dhe përmend emrin, me që ai e kishte trajtonte ato ose kishte një lloj agresiviteti ndaj asaj, ka dërguar njerëz për ta rrahur atë. Dhe e kanë shkep ndruthët, dhëndrin. Dakord. Jo vetë Johnny. Did he send you to do that or other people? Gotti Senior to beat up somebody? Yeah. No, he threatened my cousin when I was in prison, so I came home. He threatened my cousin when I was in Borg, so when I came home, it was an older guy, I started taking over and pushing the Gottis out. Yeah, but he's asking about Victoria, sorry. I thought he was talking about the guy I hurt. No, it's just the Gotti sent people who had... the first brother-in-law? Yeah. No, he asked guys that we work with to do it. Jo, I ka dërguar njerëz të tjerë. Dakord, dakord. Në fakt, ti, Xhon Alite, ju fute rrugës krimit së bashku me Gotti Junior dhe u bëre si djalë shtëpie në familjen e Gambinove. A e mban mend Xhon Alite krimin e parë që bët ose që bëre bashkë me Gotti Juniorin? Cili ka qenë krimi I parë? To work with them, be part of the family. You did what you did. Do you remember the first time you killed somebody? First crime you done for them? For them, yeah. Cili ka qenë? Cili ka qenë? Can you say that? Jo, cili u duhet emri. First murder or the first? Vrasjen e parë. Vrasjen e parë, po. Yes, first murder. First murder. He doesn't want the name, but can you explain? Can you check him? Yeah, the family was abusing the Gotti name, using it on the streets without permission. The man. The man, he was asked to stop once. The second time, I was supposed to kill him, so I did. Çfarë thot? Personi në fjalë përmendte emrat e familjes Gambino, sidomos Gottin. E përmendte në rrugë, unë e di çik historinë, por nuk po zgjatem. Është përmendur emri I plakut në rrugë, është paralajmëruar personi që mos e zë më negoj emrin e plakut, dhe kur kjo gjë u përsërit, dikush duhet ta mbyllte gojën një herë mirë. Po ishte italian tipi apo jo? Italian ishte tipi? Yes. And it's about money. He's making money using the name. He was one, and so. Yeah. Ishte gjithashtu çështje paras. Ai po bënte para duke përdorur emrin e atyre. Dakord, e kuptova. Kjo nuk I erdhi mirë aty. E kuptova. Punë gjopash gjërash. Jo, ai po merresh me një lloj aktiviteti dhe thoshte që jam pjesë e filan organizate, përdorte ata për të. Ndërkohë që nuk ishte. Kishte një lloj përzierje, po jo direkte. E kuptova. Përmes shpërndarjes drogës, kumarit dhe operacioneve kriminale, duhet thënë Xhon Alite që ti në atë kohë u bëre milioner, fitove shumë para. Gambling, drugs, made you rich. A mund ta dim sa arriti pasuria jote, Xhon Alite, dhe... Were we making in total? Yeah. How much? For myself or for the family? For you. Jo. Me, about $1 million a month. Sa thot? $1 million në muaj. $1 million në muaj. So this is money you earned yourself a month. Okay. $1 million në muaj. Pyta. Që do thot totali sa mund të jetë në sa vite? So in total, let's say in total, full activity. Was it 30 or 40? Do you remember? Yeah, how much I end up losing? In total. No, earning. Oh, yeah. Probably about that. About 30 or 40. Okay. Po të avërsisht e rreth $30-40 milion flasim që ky ka fitu me ato aktivitete. Duke punuar me familjen Gambino. Sigurisht, duke punuar me Gambino, po flas gjithmonë. E tani po flasim sot, Xhon Alite, a ka mbet gjë nga këto $30-40 milion? Anything remaining from that money? My socks. Çorapet nga ngel vetëm thotë. Çorapet vetëm. Ato para. When you get in trouble, the United States government, they take all your money. They take your businesses, your houses. People testify against you, they keep your things. Kur hyn në probleme të tilla dhe ndiqesh, qeveria federale ti merr gjitha paratë, ti sekuestron të gjitha. Ti merr gjitha. Patjetër, ja kanë marrë gjitha. I had a nightclub. They took it. Klube natë, 4 që di unë domethënë. Parking company in 16 states. Kompani parkingu, valet, domethënë lawyers, I spent a couple million on lawyers. Disa milion më kanë shku vetëm për avokat. Një pjesë e parave ka ikur dhe kështu. I sent $750,000 to a friend of mine in Brazil at the time that I thought was my friend. He sent papers into Gotti to help give me a life sentence and keep my money.
Në atë periudhë kur unë kam qenë në burg në Brazil, i shoku tim kam dërguar nëpërmjet njerëzve të tjerë $3 milion që të ndihmonte me avokat. Ai në vend që të ndihmonte mua, mori parat dhe i tha të tjerëve të gjeni një mënyrë si të më fusin dhe më keq në burg. Po mira, ai është gjallë sot? Is he alive? He's alive. He does some interviews with Gotti. Another Gotti guy. Do I know his name? Marco. Okay. Është gjallë. He was a guy that was going to get raped in prison in Brazil. I saved his life, and that was the thank you back. Qa thot? Personazhin fjalë, tash del në YouTube edhe flet kundra Xhonit në favor të Gambinove ose të Gotti-t. Ai tregon ngjarje nga këndvështrimi i tij, justifikon çfarë ka ndodhur. E vërteta, simbas Xhonit, është që në burg ky person me emrin, should I say the name or not? Marco. Marco, po. Në burg ishte person që ra viktime atyre që donin ta përdorin seksualisht në burg. Dakor. Edhe unë e kam mbrojt ato, e kam mbrojtur shumë herë. Kam ndihmuar, dhe si shkëmbim ai tha do t'i ndihmoj kur të dalë që të Dhe në fakt i mori lekët. Mori lekët vet. Po ku është trimëria pra e shqiptarit? He took the money from you, right? Po një sekond, unë kam një pyetje, një sekond Xhon. Në burg ai, ka ndezur në burg Xhon. Po tani ku është tani? Jo, më rregull pra. Ku është trimëria e Xhonit? Normalisht Xhoni, me rregullat e mafjes, duhet ai të qafe tipin se i ka marrë lekët apo jo? Where's your bravery? Like the guy took the money, he should have just take out the man. He went to Ecuador. He's hiding in Ecuador. Qef në Ekuador, thot, ja mbathi ai. Nuk është më në Amerikë? Jo, ai ishte në Brazil kjo ngjarje. Ai ishte në Brazil kjo ngjarje. Në Brazil. And his life is worse every day thinking I might come to Ecuador to kill him. Dhe shoqet ata besojnë që akoma Xhoni mund të shkojë në Ekuador dhe ta hiqë qafe atje. Kush e beson këtë gjë? Ai vet ka mos frikë, po. Marco Di Pinto. Dakor. I say the name. Sa po tha emrin, Marco po Di Pinto po. But like Gotti, like him, they can worry about me killing him and not killing him. It changed my life. Ata mund të qoftë Gotti apo ky personi. Mund të vazhdojnë të mendojnë që një ditë Xhoni do shkojë mbas tyre do t'i heqë qafe. Unë e kam dyshuar jetën, nuk kam dërmend t'i vras asnjërin as tjetrin. Tani unë kam një pyetje. Si do i përgjigjet sot live nga kjo studio Xhon Alite të gjithë atyre skeptikëve dhe njerëzve që nuk e duan dhe që thonë që në fakt Xhon Alite spionoi Gambinot dhe që i futi brenda 200 pjesëtar të si do i përgjigjet? Any answer for those people that actually don't like you, they say you're a snitch, what can you tell them tonight in front of the camera? I don't know how much paperwork I can give I've never been caught with a drug. I've never been caught with a gun. I've never been caught on video, on audio, with a bullet. And I had dozens of guys on Gotti's behalf and Gotti that were spies for the government through the mafia that blamed me for everything. How am I in jail if I'm not caught with anything? Those documents, anybody can get them. They're court-ordered documents. No one ever caught me with anything. Only these mob guys talking against me because they weren't able to kill me. So this is what they did to me. They tried to kill me. They put propaganda out. Gotti himself admits that he went and he started speaking to the government out of fear for his life. 5 and 6 years earlier, before I even opened my mouth against them. Andi, Deliana. Xhoni thot që do ta filloj thot në këtë mënyrë. Nuk kam mjaftueshëm letra, dokumentacione, ka shumë dokumentacione që tregojnë që unë nuk kam kapur kur duke folur, duke më regjistruar gabimisht diku, siç ndodh me tjerët. Nuk më jam kapur kur me drogë, nuk më kapur kur me armë, qoftë edhe me një plumë në xhep, që thonë që kam bërë një gabim diku. Pra kam qenë i pastër, policia nuk ka pas mundësi të më korruptojë një farë mënyrë, thotë që ke bërë këtë dhe po të kap për këtë arsye. Unë përfundoj në burg, kurse këta njerëz fillojnë flasin kundra me. Janë rreth 12 veta që kanë folur kundra me në fillim fare. 5 deri në 6 vjet përpara me, vetë shoku im i ngushtë, John Gotti-t Jr. ka tentuar të flasë me qeverinë, nga frika se mos dhe ati një ditë do t'i bënin varet. Dikush do ta vriste, nuk po them për Xhonin, po mund të edhe për, edhe njerëz tjerë, sigurisht, janë pafund, po. Patjetër, edhe kam menduar mbase t'i afrohet qeverisë, një farë mënyrë për të luajtur një mënyrë që shpëtoj veten e vet. Pra ai e ka bërë këto, si ata mund ton tani për mua, pse më janë hedhur mua, ndërkohë që unë isha në burg. Gjitha njerëz kanë folur kundra me, unë isha me vite tëra në burg. Po pra, po në fakt, Xhon Alite a bashkëpunoi me FBI-n apo jo? Pasi i fut në burg. Cooperate with the government or not? I cooperated against everybody that set me up, that was talking against me, put me in jails.
cooperating as spies with the government for years like Gotti to put me where I was. Of course, I'm Albanian, I'm not stupid. I said, those guys that did that to me, they did it, finished. They can't take back that they were spies. Kam kooperuar, po kam folur ndaj persona që tashmë kishin folur kundra meje. Në një mënyrë pra kundër përgjigje. Ka qenë kundër përgjigje. Po. Pra Xhon Alite deklaron këtu sot që nuk është se ai ka folur për t'i bërë dëm atyre, po ai ka marrë vesh që ata kanë dashur ta dëmtojnë ose ka dëmtuar dhe pastaj ka folur ai apo është një kundër përgjigje në fakt. So that was a revenge. That was like when you heard about these people talking against you, you fired back. Exactly. We're friends. Me and you were talking. Jemi shok. We share this. After we share this. Jo, pastaj në fund për kthesën se dëgjohesh Andi, po. After we share this, we don't talk about this. But if I talk about this or you talk about this to the government, then you're a spy. And this is what Gotti was doing. He lied about it. He lied about it again. And then he started, I only talked against my enemies. I only talked against people I thought was going to kill me. I only talked against the FBI for a certain amount of times. In our life, anybody who talks to the FBI is supposed to get killed. So he tries to fool the public, and he was a cooperator, a spy. There's more information that's been coming out that he's been cooperating since 1998 against me. That article came out last week. He had guys testify against me also that were his guys, and he told them it was okay to be spies against me. This was their way of killing me because they couldn't. Pra, Gotti ka thënë që unë kam folur vetëm për njerëz që kanë qenë kundërshtarët e mi. Në jetën tonë, nëse ti fillon flet me qeverinë, është një nga 10 rregullat e mafiozit, është edhe në Itali kjo, po edhe në Amerikë një kod. Nëse ti komunikon me policinë, ulesh apo jep qoftë edhe dorën dikujt nga administrata ose nga policia, sidomos FBI, siç ka qenë rasti, urdhri është duhet vritesh. Po pra. Personi ishte ai që duhet mbante rregullin, që ishte bossi i asaj periudhe se që dinte gjithçka. Ky person shkon ulet me ata, atëherë si i bie. Po po bëjnë retrospektiv bisedës që filloi si ishte shumë e gjatë sqarimi, por nëse ne të dy jemi miq dhe bëjmë një punë, kemi këtë gjë do ta ndajmë bashkë. E kemi ndarë bashkë, nuk flasim më për atë gjë. Iko e punë, i mbaroi biznes, vazhdojmë në diçka tjetër. Vite më vonë ti flet për atë gjë. Unë nuk kam folur, nuk e di njeri. Nëse ti flet, ti je spiun apo jo? Sigurisht. Kështu ka ndodhur thot me disa nga këta persona. Përfshihet John Gotti Jr. vet. Including John Gotti Jr. talking about business you've done before. John Gotti was in before all of them. So John Gotti Jr. started talking since 1998. Filed papers. Yeah, I'll explain that because I couldn't go to the article. This week or when? This week. Këtë javë ka dalë një artikull që supozohet që ai John Gotti Jr. mund të ketë bërë tentativa për bashkëpunim ose për të folur ose tentativë për të afruar me qeverinë që nga viti 98, jo 2005 siç kushtojnë ne, por është dhe më herët akoma. Pra, nëse ai person ka filluar që atëherë përpara të gjithëve, atëherë të tjerët si bie janë të po bëjnë, është një revenge, është një diçka që është natyrshme. Nëse kryesori nuk e beson, pse të tjerë do ta besojnë? That film said I spent 6 years in jail. That's not close to right. I spent almost 18 years in prison. You spent 18. Almost 18. Kam shpenzuar gati 18 vjet në burg. Në total, që si 18 vjet. Në total 18 vjet në burg. Afërsisht. 10 të fundit kanë qenë deri në 2000. Last ones. The last ones I spent 2.5 years in Brazil penitentiaries. 2 vjet e gjysmë të fundit, më thon jashtë Amerikës kanë qenë në Brazil. Brazil, po. And 10 years in the United States. Dhe 10 vjet në Amerikë. And before that, in and out of jails for another 5-6 years. Dhe përpara kësaj, rreth 5-6 vjet kanë qenë hyrje e dalje në burg, që kanë qenë sentenca të vogla. Të vogla. Po ti mbledhësh bashkë, bën 18 vjet. Sipas Xhonit shkojnë deri në 18 vjet. Po. Xhon Alite, dhe a mendon sot në këtë moment të jetës tënde që je ku tani te ty dominon paqja apo jo, mesazhet e paqes. Pyetja është fakt, a mendon sot që 18 vjet të jetës tënde të kaluara në burg në një mënyrë e kanë se thuash, pra mjaftojnë për të hequr nga ndërgjegja vrasjet që ka bërë? Do you think the 18 years of prison
kind of made fade away the crimes that you've done before? The 18 years were kind of enough? No. You can never take that away. That's something that's in my past. I got to live with it. There's God. And I think that's one of the reasons I give this message to kids, to don't follow that and be intelligent, go to school, go to work. I understand that life, and there is no good ending to it. Jo, ato 18 vjet nuk janë mjaftueshëm. Kjo është pjesë e shkuarës time dhe unë do të jetoj për vitet që më kanë ngelur në jetën time, jetoj me ato çka unë kam bërë, do ta kem me vete. Por ka një Zot atë lart tot, edhe nëse unë po bëj këtë gjë, një nga arsyet është një farë mënyrë të ndihem çik më mirë për krimet që kam bërë. Ajo nuk hiqet, nuk e heq dot tash, në ndërgjegjen tënde. Po fakti që për shembull Flet, ja, siç është thotë unë sonë në studio, po në Amerikë që ka dhënë intervista gjithandaj, ne i pam. Fakti që është thonë edhe unë, e bën të ndihet më mirë duke i rrëfyer ato gjëra publikisht? Këtë po thoshta, që unë flas me njerëzit, u tregoj çfarë kam bërë. Po, është një lloj konfesioni. Është një lloj katarsis. Po, katarsis, po konfesion gjithashtu. Rrëfim. E pranon që e kam bërë këtë gjë dhe sikur ndihet çik më mirë. Po mirë, pse nuk shkonte prifti? Why don't you go to a priest to confess there? Because I can't help that one person. If she's doing something wrong, they'll respect me because they know I've been through it. So I could save her life, or maybe his life, or maybe his life. And that's what'll make me feel good, that I could save some lives before I took some. Qa thot andi? Nëse unë shikoj, po ta lem priftin më njanë, nëse unë shikoj aty person apo tjetrin duke bërë diçka, dhe unë që si tregoj çfarë e pret atë person, një farë mënyre unë kam shpëtuar një jetë përpara se ta marr atë. Kemë rëtojnë të atrokitje. Xhon Alite, unë thash pak më parë që shtëpia tuaja, shtëpia jote dhe shtëpia e John Gotti Junior, një histori shokësh është fakt kjo, zonja zotërin, prandaj edhe e trajtuam me kaq delikatesë dhe me kaq detaje. Një histori shokësh të ngushtë që përfundoi, le ta themi, në armiqësi, po jo dhe aq, se fakti që janë të dy në jetë, domethënë që nuk është një armiqësi e vërtet. Ka diçka, ka një dashuri të pashprehur ndoshta. Ndoshta nga Xhon Alite jo, po nga Gotti po. Tani pyetja ime është e thjeshtë. A mendon Xhon Alite që në jetë, në pjesën tjetër të jetës që i ka mbetur, që ne urojmë ta ketë sa më të gjatë, a mendon që një ditë me që kanë dhe shtëpitë afër takohen për një birë për qef? Okay, so dy bashkë, you guys have dy Xhonët. Your place is like 20 minutes far from each other. This is a kind of a friend story. They were good friends, good fellas, and one day they just separated to get enemies. What kind of enemies? So I can also say that there's maybe a love story as well. You hate each other now lately, but maybe there is something still there. Do you think one day, for the rest of your life, maybe one day you're going to meet him and you're going to go for a beer together? He's a coward. Është frikatsak. He abused the position because of his father. Ka bërë ato që ka bërë më tepër për djathtet. He couldn't last. I'm an Albanian in an Italian mafia world. He couldn't last 24 hours in Albania with the mentality of men we have here. Ndërse unë thot mjetova në mafian italiane, duke qenë shqiptar, po t'ishte e kundërta, ai italian, të jetonte në mafian shqiptar, nuk do kishte mbijetuar dot 20 minuta. Për shkak të mentalitetit dhe kushimin e si shqiptarë, më agresiv. The only thing that'll save him, and has saved him, is because I decided I don't want to hurt nobody anymore. Ajo që ka shpëtuar atë, është që unë kam vendosur të mos i bëj keq njeriu më, po sa them, hurt, domethënë ta godas dikë. Ta godas, po. Ta lëndoj. Ta lëndoj. Kjo është fjala e dur. He has FBI files, police reports, that when I wanted to get somebody, I walk right through their door. Restaurant, bar, nightclub, houses, wherever I wanted. If I wanted to get him, he's not safe in his house. Tani po thot për mua që fakti që unë kam marrë dokumentat të administratës, prokurisë dhe kam lexuar reagimet e Xhonit në atë periudhë se si ka pas vepruar. Nëse donte të shkonte drejt dikut, t'i bënte keq, ta lëndonte atë, nuk pyeste fare, shkonte në lokal, në shtëpi, kudo që ishte personi dhe e lëndonte atë, ose deri maksimumin, çfarë mund t'i bënte atij personi. Nëse unë vërtet kam dëshirë ta bëj këtë gjë, në një person mund ta bëj gjithashtu, po nuk dua ta bëj.
Me qëra fjalla, para se falenderoj Xhonin që me erdhi në studio sot dhe ty, Andi, gjithashtu regjizor tashmë i njohur me një dokumentar në treg, përgatitet i dyti, libri në treg i Xhonit, po që duhet përkthyer urgjent në shqip, sepse ndryshe nuk ka kuptim. Shumë pak njerëz flasin anglisht në të vënda i tepër gjithë lexojnë këtë libër. Gjithë jeta e Xhon Alite thu. Unë dua të ftoj në studio Sofi, a janë çunat e Xhonit këtu? Nuk janë këtu? Since we're here, you wanted to invite also your sons. Po duhet vinë urgjent. Duhet vinë urgjent se duhet të ftoj 2 çunat e Xhonit. Yes. Thjesht për qef të më thonë 2 fjalë. Say something. Janë këtu, ftoj në studio pra 2 djemtë e Xhoni Alite, zonë e zotëri. Matthew dhe John Junior. Matthew, jo, s'tjetë, Matthew, thotë përgjisht, Matthew, cili është Matthew nga Matthew dhe John Junior. John Junior. Tani, jam binjak, jeni binjak apo më duket mua? Are you twins? Gjan, aq shumë. We get asked that all the time. Close enough. Na pyesin gjithmonë. Po pra. 4.5 years. Kemi diferencët gati 4 vjetë e gjysmë me njëri tjetër. 4 vjetë, kush më i madhi është John Junior apo? John Junior. The oldest one. Johnny është... Ju vini për të parë në Shqipëri apo jo? First time. Vini me babajin tuaj. Correct, first time. Po, është hera parë. Unë nuk dua t'ju lot shumë, ishte thjesht një sa përparje ishte ky prezantim. Në fakt jam kurioz ta di, çfarë ndjeni sot? Jemi kurioz ta di. Çfarë ndjeni ju sot kur dëgjoni historitë e babait tuaj? Hearing the stories of your father. How do you feel tonight to hear all these stories your father was talking about tonight? I've known most of these stories my whole life. So to me, it's not much of a surprise, but it's more, how do I say, it's better that he's out of it and changed his life. So it feels better that way, that he's changed. I kam dëgjuar këtë histori gjithë jetën time. Si ndjehem sot, ndjehem mirë për faktin që i mat nuk është më në atje, që është jashtë asaj jete. Kjo është diçka që më ndjehem mirë. Po ndërkohë, tani sa vjeç i bie ti John Junior këtu, që kemi? What's your age now? 27. 27. 27, pra i bie që kur ke qenë i vogël, për shembull 10 vjeç, you were 10-year-old? Baba jot nuk është është ky që është sot apo jo? He was a different man. Your father was a different man. Ishte dikush tjetër. Correct. E mban mend atë kohë, por nuk e shih thjesht. You remember that? How he was? Correct, I do. I remember every bit of it. Mbaj mend si ka qenë atëherë. Vërtet? Po, mbaj mend. Si ka qenë? How was it? When things were good and things didn't go south and things weren't wrong, he was well known in our neighborhood. I'd be walking down the street and somebody would see me and they would know who he was, give me a couple of dollars, tell your father I said hello. And it was a little bit of fame, but you don't process this as a young child until you get older and then you realize what it was. Deliana? Periudhën kur Gjoni ishte pjesë e lojës, me familjen Gambino, kur gjërat ishin mirë, nuk ishte shkuar akoma drejt atë pjetës, i mati kishte një lloj fame, njihej mirë, njerëzit më shikonin rrugë, isha i ri shumë i vogël atëherë, dhe më jepshin edhe më fusin ndonjë lek në dorë thotë, dhe më thonin bëj fala babait. Normal. Kur je i vogël nuk i proceson mirë, nuk i kupton mirë ca gjëra, u kshu i mbaj mend. Kjo është pjesa kur Gjoni ishte akoma pjesë e lojës. Por John Junior ishte akoma i vogël. John Junior, po. Ndërkohë Matthew. How about you, Matthew? Matthew e mban mend këtë moment që sapo tregoi vllai vet, apo ka qenë i vogël apo? Very little. I don't remember too much. I was young. I remember going in and out of jails really to see my father, talking to him on the phone. We really didn't have a close relationship that I can remember as a baby. But my father kept in touch with me wherever he was, somehow, some way. Letters, gifts, you name it, phone calls, just not there physically. I don't really remember too much. Unë nuk mbaj mend të njëjtën gjë thot, por çfarë mbaj mend ishte ato të shkuarit për ta takuar në burg, sa herë kemi shkuar, kur e takon më hyrën e dilim nga burgu. Megjithëse ai ka qenë në burg, është munduar të mbetet në kontakt me mua, të flasë me mua, të më dërgoj letra, dhurata, ka bërë gjithçka si baba, ai të vazhdoi të jetë në kontakt me mua, nuk më ka harruar kurrë.
Tani dhe një tjetër të fundit dhe nuk të bezis më. Ju keni besoj, keni shok italian apo jo vërdalla tje ku jetë? Italian friends from the neighborhood. Yeah. Oh, yeah. Don't you? What about them? Yeah, He's just gonna... I do. I do. I have plenty. Plenty of Italian friends. More Albanian friends now. No problems. S'ka problem. Pa tjetër të shumë shok italian, italo-amerikan që janë të lagjes. Italo-amerikan, po. Janë rritur bashkë me të gjithë. You also know from the Gotti family. Yeah. Yes? Yeah, correct. Përfshi dhe antarë të familjes Gotti që kanë qenë një mosh, një dhe me ata. Dhe që janë shok akoma? Are you friends with them? No. Jo, shok me ata jo. Po me italian të kam shumë shok, bile kurse kote fundit kam edhe shumë shok shqiptar. Dakord. Shqiptar s'diskutohet, po e pyeta për italianët për të kuptuar pak, ka një vazhdimësinë. Me ata shtritur, patjetër. Po ndërkohë nëna juaj, ju thuash, ju keni qenë të lidhur më shumë me nënën tuaj apo jo? Were you more connected with your mother? Of course. Yeah. I had no... Shi si reagoja jetë. At the time. Se ka vi Leti, ej. Leti jo, se ka me si Ira. Ira Gjoni. Give me the pen. Ira Gjoni me kështu, po nuk e kafi se s'ka fajnë, ej. Can you answer that question? Ira kështu se u bë xheloz. U bë xheloz Gjoni, Ira paf, Ira çunit vetë shu. At the time growing up, yes. Always, like my brother said, always on the phone calls, visits. More connected with my mother in a physical manner because I had to take charge because we didn't have the physical part of my father. After my father came home 5-6 years ago, the bond between us is best friends. Best friends and respect as a father, and I couldn't ask for more. Qa tha Deliana, diçka në fund kuptova po? Lidhja që kam pas me Aman dhe me bajnë ka qenë që ndryshme. Vitet që ai ka qenë në burg, i është dashur Xhonit, juniorit, që një farë mënyrë të bëhej babaj, ishte si më pranë nënës, dhe a lidhë është bërë më fort me nënën. Ndërkohë që me babajnë ka qenë më tepër në stand-by, diçka pak më largët. Po i matë doli nga burgu para 5-6 vjetësh, dhe që nga i moment në imi afruar dhe tani është një lidhje shumë e fort. Lezeshëm shumë, ha? Pra, në një farë mënyrë mund të themi sot që djemët nuk mund të ecin kurse si në rrugën e babait, apo jo? Can we say today that you probably didn't have a chance to follow your father's path? I beat them if they follow my path. Qa tha? Edhe je John? Do I kisha hythot në dru. Batse. Do I kisha ra unë që s'do mirë e vërëzën kja, ha? Unë i falenderoj jashtë që më erdhe në studio. Thank you very much for coming here tonight. Ishte kënaqësi shumë e madhe. Yes. John, para se ti ikësh, before you leave it. Qa ke qef t'i thua shqiptarëve? Anything for the Albanians? Po, një sekund, John, një sekund. One sec. One moment, please. Ka mesazhe pa fund celular, por nuk arritë të lexoj të gjitha. Më vinë mesazhet, po shkëpuz vetëm njërin që më thot, Arian, pyete pak zotri Xhon Alite, më thot. Ta lexon dhe pastaj thuaj edhe. A ekziston mundësia, thot, të vit Xhon Alite si ambasador i SHBA-s në Shqipëri, thot? Njeri ma adapt, thot, se po bjen zile ndërkohë nuk më të recetam, njeri ma adapt për kohën mafioze që po kalon Shqipëria nuk gjen Amerika, thot. Is there a chance that you could come to Albania as an American ambassador, knowing that actually there are so many stories about the corruption, all this? It's maybe the right moment to have somebody like you to come to Albania to represent that the embassy or the interests of the United States in Albania. Is there a chance? Sepse Xhon Alite besoj ka dëgjuar tani në Shqipëri prit vetëm për drogë, për kokain, për kanabis, për këto gjëra. I don't know if you heard, today, Albania is full of, we talk about corruption, we talk about drugs that are everywhere. Cannabis, like marijuana, is one of the biggest pra është një biznes në rulëzim. It's a business like growing, the drug business is a growing business. Have you heard of that? Yeah. In any part of life, age and experience and education will teach you things that you didn't know when you were younger. So I don't know about an ambassador, but what I'm doing now when I have a voice around the world and I'm talking to kids and I'm talking to families and I have people listening to me, I want to send that positive message. The same message I send my children, I want for them, for the rest of Albania. Yeah. Nuk e di, thot, në çdo pjesë jetës tonë, ne mësojmë, përmirësohemi,
përshtatemi, dhe nëse flasim për ato bisede me lidhur me të qenurit ambasador, një farë mënyrë unë flas tot me fëmijët, jap një mesazh, jam diku, edukoj diku ose transmetoj diçka. Pra një farë mënyrë është një ambasador. Në një farë mënyrë, in a certain way you are kind of an ambassador when it comes to emitting or reflecting on a subject and giving a message, aren't you? My grandparents' dream was for me to be involved with this country forever. Ëndra e gjyshëve mi ka qenë që unë t'isha gjithmonë i ngranuar me vendin tonë, me Shqipërinë. My cousin Endrit is here. Kushërimi Endrit është këtu. Yes. And for me to do anything I can for this country, I'd love to do it. Whether it's an ambassador, whether it's just somebody that goes to schools and talks to kids, or any capacity to make this a better nation. Pra, kushërim gjithashtu mund ta provoj, po me që jemi gjithkohës bashkë, edhe jemi shumë të lidhur, po do të thuaj që gjithçka që mund të bëjmë për këtë vend, qoftë të qenurit ambasador, apo duke thënë diçka ose duke bërë diçka, duke folur mbi subjektin, do të ishte qoftë se kjo ndihmon vendin, unë patjetër që ta bëja. Edhe para se t'i them faleminderit Xhonit, çunave të tij dhe Anti Delianës, zonja të tij që falenderoj jashtëmasi që më erdhën në studio, kanë dhënë gjë të fundit fare. Për ta relaksuar. Në sfond, besoj të gjithë e kanë dëgjuar sonte gjithë dynjaja që edhe Xhon gjithashtu që është muzika e filmit Godfather apo jo? So everybody's hearing that music on the background. Kumbari? Yeah. Apo jo? Godfather, yeah. Tani, kur e ka parë për herë të parë të film Xhon Alite? When was the first time you ever watched Godfather? Do you remember that? Yeah, I was a baby. I was a baby. Sa vjeç ishte? Shumë i thot, well, it's 1970 somethings, right? In the 70s. 70s, yeah. So I was about 10 years old. Mbase kam qenë të rreth 10 vjeç kur kam parë. Atë ka inspiruar ky film Xhon Alite që ti futesh e rrugës mafjes? Did the movie inspire you to also follow the path on the life? They glamorize it. Everything about the Godfather is loyalty and respect and honor and not killing and all that. And I think as a kid you watch that and you're like, wow, these men are cool. These guys are great guys. So I think it does have a little bit of effect. But in the neighborhood I grew up with is the real big influence. Filmi sigurisht flet për nder, për besnikëri. Dhe kur je fëmijë shikon këto gjëra thua, wow, sa interesante këta. Burra vërtet shumë interesant, a lojete. Mbas influencon pak, po influenca vërtet është nga lagja ku jemi rritur vërtet. Ku kanë qenë mafiozët e vërtet. The Queens. Queens and Brooklyn, right? Woodhaven and Ozone Park. Queens, and I went to school in Brooklyn, was on the border of Queens and në frontier, në limitet me Brooklyn, në kufime madhe në Queens, ku janë lagjet e italianëve dhe ku mafia është vërtet e vendosur prej shumë kohësh. Jam kurios ta di në shihet artistike të Xhon Alites, kush është aktori i preferuar, Robert De Niro apo Al Pacino? If you have a taste or a desire to say like, who's your favorite actor? Can you say something? Tom Hardy. Tom Hardy. Tom Hardy. Tom Hardy. është aktor angles. Në Shqip thuhet Tom Hardy. Hardy. Yes. From the UK, London. Great actor. Është anglez. Britanik. Tom Hardy. Angles, është rreth 40 sa vjeç mos gaboj, ka luajtur në The Legend, historinë e dy vëllezërve mafios nga Anglia, mafios gangster nga Anglia, në Londra, luan të dy personazhe, dy vëllezër ai, një vetëm aktor, ka luajtur në shumë filma. E kuptova, ndërsa këta De Niro e këta të mëdhenj, Al Pacino nuk ka thënë asgjë, nuk e thonë asgjë. De Niro, Al Pacino. In their prime, in their day, they were the greatest actors. Në kohën kur ata ishin edhe më të rinj, kanë qenë aktorët më të mirë. But Tom Hardy is them at a young age. Everybody's got to retire. Tom Hardy është sot si kanë qenë ata dikur. Ata mbase po dalin pension tani dhe ka zonë vendin Tom Hardy. Ky është. Dakor. Tom Hardy që ose kam idenë kush është fare le jo, sigurisht. Por që çon si ka tani skemi kod gjejmë foton e Tom Hardit, po më thonë shkruar njerëzit Tom Hardy. H-A-R-D-Y. H-A-R-D-Y. Do të shikojnë aktorët e preferuar të Xhon Alite. Nëse ke parë filmin Kot ma thua plak, memoria ime ka marrë fund. E fundit, e treshin, fare. Ky luan personi që ka maskën. Po fare s'më bëhet më gjithë fare mua, po se pash, unë nuk kujtoj asgjë plak. Okay. Skleroz e rënduar plak, fare. I was explaining, like, who was the man, yeah. He plays in a great movie as a Russian, his wife was a Russian spy. It's one of the best movies, I forget the name of it, but fantastic movie.
ka luajtur tek një film të ku e shoqja ishte supozuar sikur ishte një ruse spihune. Ç'është ka tani njerëzit po na shohin janë kurioz, futen direkt tani në atje, googlojnë tani direkt, futen në YouTube, shkruajnë Tom Hardy dhe e gjejnë kush është aktori i preferuar që është anglez. Ja kush, e gjeti Ledio, ja. Bravo Ledio, i paparje. Tom Hardy është ky. Në fakt, nëse mund të shtoj diçka për këto, i ngjan djali thotë, i ngjan John Junior thotë. Po. Kur kemi biseduar, që po flitet për një film fiksion që të bëhet me studiot për Xhonin. Do bëhet një film për jetën e Xhon Alites? Ne jemi në diskutime, po, me një regjisor me emër bile. Po. Dhe kur e kam pyetur Xhonin, kam thënë, kush mund të jetë aktori që mund të luaj personazhin tën? Ai thotë, urimi im është jetë Tom Hardy. Tom Hardy. Vërtet? Po, që do zgjidhet të zgjidhet ky person. Unë kam kontaktuar, më dhe i kam çuar nëpërmjet agjendëve kështu, nuk e din tani si do vetë puna, nuk ka shumë para, nuk e di nëse mund të realizohet ajo një ditë, po dëshira është kjo. 12 ora. Midnight already. Unë nuk e di kur takohemi prapë, me siguri të takohemi po. I don't know when we're going to meet again, but I hope we're going to meet again. I hope I'm ambassador to Albania. I'll be here for a while. Përsoj dhe unë të që të bëjmë ambasadori i Shqipërisë të mbasa ose Amerikës në Shqipëri. U shet ditëm. Ej, për sjelljen me dua trokitje, Xhon Alite, 2 fëmijët e tij dhe Andi Delian e madh. Faleminderit shumë. In the 80s, drug business was a big thing. The movies picked up on that, but the gangsters were the real stars. My favorite? John Alite. Most gangsters were shot or locked up, and only some lived to tell a story. I believe I'm alive for a reason. Over the years, a lot of people try to take my life. I wondered if John had changed. I don't even remember him telling me he was Albanian. I got down on a knee, just like this, opened up the scope, and I picked off 3 guys. To me, there are 2 characters to this story. Johnny Alite, that terrible man. And I was definitely going to do a piece of work, kill somebody or do something like that. I kept 3 guns on me at no time. And John Alite, the caring father. When I came home, I believe I have a purpose, helping these kids to become men and not screw up. That's life. That's what I learned the most while searching for the rules of the mafia. But John made me wonder, what really defines the perfect gangster?